Jeta është e bukur sepse çdo ditë rifillon përsëri. Dhe secila ka ngjyrat e saj, muzikën e saj, aromat e saj, mundësitë e saj. Çdo ditë që vjen na ofron mundësinë të jemi vetvetja. Mendo gjithmonë pozitivisht, entuziazmi nuk mund të lulëzojë në një tokë të mbushur me frikë. Numroni lulet, numroni lulet në kopshtin tuaj, por mos numroni kurrë gjethet që bien. Edhe nata më e errët do të mbarojë dhe dielli do të lindë sërish. Dy gjëra na shpëtojnë në jetë. Dashuria dhe e qeshura. Këto janë dy gjërat që na shpëtojnë në jetë. Nëse kemi njërën, është shumë mirë për ju. Nëse i keni të dyja, jeni të pathyeshëm. Jeta ta jep gjithmonë shansën e dytë. Ajo quhet nesër. Jeta ta jep gjithmonë një shans të dytë. Quhet nesër e ajo ndoshta është sot. Forca nuk vjen nga fitorja, por nga betejat. Kur kalon fatkeqësi dhe vendos të mos dorëzohesh, kjo quhet forcë. Jeta jonë përbëhet nga mundësitë, edhe nga ato që kemi humbur. Unë mund ta pranoj humbjen, të gjithë dështojnë në diçka, por nuk mund të pranoj të heq dorë nga përpjekjet loçkë. Sekreti im? Besoj tek vetja kur askush tjetër nuk më besonte!